Dramë izraelit, filistin dhe shqiptar. Çfarë mund të na mësojë Fanoli në lidhje me asimilimin kulturor, integrimin kulturor dhe mbi të gjitha aktivizmi erinor? Këto edhe të tjera në këtë episod të Republika Show. Dhe le të nisim pa u mbërkohë me veprën e sugjeruar për këtë javë nga Republika Show. Ajo është Izraelit dhe Filistin, shkruar nga Fanoli në vitin 1907, kur ai ishte vetëm 20 vjeç, është një vepër e papërfunduar, ai e quan një fosh, një dramë. Pavarësisht se e papërfunduar, Izraelit dhe Filistin përbën një pikë hyrëse jashtëzakonisht të mirë në veprën e Fanolit, të cilën sigurisht e sugjeroi të gjithën. Historia e Samsonit dhe Dalilës në fakt ka rrëmbyer imagjinatën e njerëzve ndërshekuj. Ajo është e përfaqësuar në art, është e përfaqësuar në literaturë, në pikturë, skulpturë, janë bërë filma për historinë e Samsonit dhe Dalilës, por gjithsesi do ta nisim më parë me kontekstin në cilin kjo vepër lind, që pastaj edhe ta dim pak më mirë se cilat janë idet kyçe të cilat po argumenton Fanoli në këtë vepër. Libri gjykatësve në dhjetën e vjetër ka të bëjë me përpjekjet e Izraelit për të në thonjza bashkë ekzistuar me popujt të tjerë dhe kulturat të tjera në atë rajonin e lindjes së afërt, lindjes mesme, pra në rajonin e Levantit më së shumti. Një vepër ciklike, sipas cilës Izraeli bën diçka të mirë, pastaj kultura izraelite fillon edhe degradon. Në kulmin e degradimit, kur ata pra janë duke mos ndjekur urdhëresat e perëndisë të dhjatës të vjetër, ata dënohen ose pushtohen nga një vend tjetër ose thjesht degradojnë si kulturë, dhe në atë moment një gjyqtar ose një i dërguar nga Zoti hyn në lojë dhe ai sjell në rrugën e drejtë një lloj heroi, le të themi, i cili mund të jetë me dhunti fizike o të mbinatyrshme ose me dhunti shpirtërore të mbinatyrshme, ai sjell në rrugën e dur dhe pastaj vazhdon ky cikli që Izraeli prap degradon si kulturë, vjen një gjykatës tjetër e me radhë. Gjykatësi i fundit i Izraelit në këtë libër të dhjatës vjetër është Samsoni, i cili u dërgua nga hynia për të shpëtuar kombin e Izraelit nga armiqt e tij, dhe ai kishte një fuqi të mbinatyrshme, kishte vetëm një pikë të dobët, e cila ishin flokët e tij, pra në qoftë se ja prisje flokët Samsonit, ai i humbte gjithë fuqitë e tij të mbinatyrshme. Misioni Samsonit ishte që të shkonte në shtetin Filistin, me të cilin Izraeli ishte në një konflikt hapur, dhe ti edukonte ata, le të themi, ose ti asimilonte kulturalisht, në mënyrë që Filistinët të fillonin të besonin tek hynia, tek perëndia e dhjatës të vjetër, përkundër hynive pagane në cilat ata besonin. Për shembull, thuhet se filistinët besonin tek Molochu, një perëndi e vjetër, për të cilën bëheshin sakrifica njerëzore madje, sakrifikoheshin dhe fëmijë. Eksaktësisht këtu fillon edhe vepra izraelit dhe filistin. Samsoni, ky hero i fortë, do të shkojë në kryeqytetin filistin dhe do të josh, le të themi, kulturën filistine, që ajo të asimilohet dhe të konvertohet në shpirtërore të i besoj Zotit Izraelitve e me radhë. Dhe Noli e hap këtë vepër me një bised midis Samsonit, cili është gati për të nisur, dhe një rabini dhe krye rabini. Tani, krye rabini thot qartësisht se Samsoni duhet shkoj atje dhe me forcën e tij t'i konvertojë të gjithë filistinët. Ndërkohë që një rabin shumë i zgjuar praktikisht thot që nuk kemi pse ju shkojmë, nuk kemi pse i asimilojmë. Ata, në qoftë se kanë një kulturë jo funksionale,
do të shkojnë në buzë të gremlinës një ditë, pra t'ja lem kohës, dhe atje ose do ndryshojnë ose do të shkatrojnë. Kjo zgjidhje afatgjatë nuk pranohet as nga populli, as nga kryerabini, ata për pak e linçojnë këtë rabinin e zgjuar, dhe Samsoni me atë arrogancën e tij rinore thotë: "Unë do të shkoj dhe do t'i civilizoj këta të gjithë." Tipik aktivisti rinor. Rabini e këshillon, edhe kjo është këshilla më e rëndësishme e cila aplikohet dhe sot, që të merret një herë me përmirësimin e vetes të tij, sepse thotë që edhe ne kur ishim të rinj, donim që të impononim të vërtetën tonë në botë, ne dinim se çfarë ishte e vërteta, ne dinim çfarë ishte e mira, ne do të rregullonim botën, kishim tërë këto idealet për të rregulluar botën. Pastaj dolëm në jetë dhe jo vetëm që nuk rregulluam botën, por na duheshin edhe ca vite për të rregulluar njërë veten. I thotë po ashtu Samsonit që në qoftë se shkon në kryeqytetin Filistin, do t'i harrosh gjithë idealet e tua edhe këtë luftën, betejën kulturore që të konvertosh Filistinët dhe do bësh një prej tyre. Pra, do t'i joshin me kënaqësitë e trupit, kënaqësitë e mishit, sepse nuk je i përgatitur praktikisht për këtë udhtim. Dhe sigurisht fjalët e rabinit dalin të vërteta. Samsoni kur shkon në kryeqytetin Filistin, dashurohet me një grua filistine, e cila është infiltruar nga mbreti i filistinëve, dashurohet në mënyrë të verbër, ajo teksa Samsoni Flegjum i pret flokët, të cilat janë burimi i fuqisë së tij, dhe burgosin, e lidhin e burgosin. Dhe fundin pastaj duhet ta lexoni vetë, edhe pse s'ka fund në fakt, sepse duhet kishte më shumë akte si vepër, por është jashtëzakonisht interesante. Tani dy tema, të cilat për mua janë me rëndësi në këtë vepër. E para, çështja e asimilimit kulturor. Një mënyrë se si kjo vepër analizohet dhe interpretohet, sidomos në gjimnaze, ka të bëjë me diçka që mua nuk është se më pëlqen shumë, nuk më duket si një interpretim i qëndrueshëm. Lidhet me këtë pyetjen: a duhet që një kulturë e fortë të asimilojë një kulturë të dobët? Për mua nuk është një analizë e qëndrueshme. Okej, mund të jetë si temë edhe kjo, dhe mbase po lexoj më shumë se çka ka lexuar në këtë vepër Fanoli në moshën e tij, në moshën 20 vjeçare, por mendoj se pyetja e dur është: a ekzistojnë kultura superiore dhe a ekzistojnë kultura inferiore? Dhe në qoftë se nuk ekzistojnë kjo hierarki e kulturave, pra disa janë të mira dhe disa janë të këqija, a mund të themi që çdo kulturë dhe çdo tipar kulturor është relativ, pra nuk ka një të mirë dhe nuk ka një të keqe? Kam përshtypjen se qoftë Fanoli, qoftë edhe teksti biblik në këtë rast janë shumë të qartë në lidhje me përgjigjen e kësaj pyetje. Ata mendojnë që disa tipare, karakteristika, disa kulturave janë të mira dhe disa janë të këqija, dhe ne duhet të marrim të mirat dhe të mos marrim të këqijat. Në këtë kontekst, për shembull, është shumë e qartë që rituale sakrifikuese ndaj materializmit dhe molohut dhe epsheve të mishit janë të gabuara, dhe një komb duhet të jetë shpirtërisht i qëndrueshëm përpara se të jetë i tërhequr prej këtyre epsheve fizike. Ajo që mendoj se dëshiron Fanoli të shprehej me këtë vepër është se pavarësisht se mund të ketë tipare të mira ose të këqija tek një kulturë ose tek një kulturë tjetër, pavarësisht se i krahasojmë këto tipare të mira dhe të këqija, nuk duhet që sigurisht i imponojmë tek kultura tjetër, tek shteti tjetër, as me dhunë dhe as me forcë, në qoftë se do të ngjitin dhe do zënërojnë ato tipare në atë lloj kulture, shumë mirë. Nga ana tjetër, ajo kulturë, në qoftë se reziston ndryshimeve për mirë, mund të shkojë deri në buzë gremlinës dhe pastaj ose të ndryshojë ose të bjerë në gremlinë. Kështu që më duket se është pak kundër asimilimit kulturor në këtë dimension.
Po të merrni një shembull, Shqipëria dhe kultura amerikane ose kultura e shteteve të bashkimit të Europian, për shembull, ose edhe vetë Italia. Ne kemi asimiluar disa tipare, për shembull, të kulturave perëndimore, sepse nuk mund të bënim ndryshe. Jo në përmjet dhunës dhe forcës, sigurisht, por në përmjet arsyetimit dhe të parit se anë gjitë tek njerësit këti parë. Një problem shumë i madhë është që në vënd që të asimilojmë këto tiparet e mira të kulturave, asimilojmë vetëm programet televizive tipit Big Brother përputhen me radhë. Pika e dytë që kam përshtypjen se Noli dëshiron të ngrejë nëpërmjet kësaj vepre, ose të paktën e ngre unë këtë pikë, ka të bëjë me aktivizmin rinor. Mua Samsoni më duket tipik aktivisti rinor, dhe jo vetëm shqiptar, po në tërë botën. Gjithë aktivistët rinor çfarë bëjnë? Duan të ndryshojnë botën dhe s'ka asgjë të keqe këtu. Por duke u përpjekur të ndryshojnë botën nganjëherë në formë imponuese dhe të dhunshme, harrojnë se bota do që të lihet rehat, se bota është e përbërë prej njerëzish të tjerë. Dhe harrojnë po ashtu se mbase e vërteta e tyre, ajo që ata perceptojnë si të vërtetë dhe të mirë, mbase ajo nuk është aq e vërtetë dhe aq e mirë. Dhe mbase i kanë bërë llogaritë gabim. Dhe këtë e kemi parë shumë herë, për shembull tek këto revolucionet me pushk të shekullit të 20, kemi parë se në bashkimin sovjetik, ose në Shqipëri, ose edhe në Kambodxha, ose edhe në Francë në fund viteve 60, gjithë këto revolucione janë bërë nga të rinjtë. Gjitha këto revolucione kanë dalë të përgjakshme dhe të dhunshme në shekullin e 20 të paktën. Edhe këtu nuk e kam fjalën vetëm për ato revolucione në thonjzat të suksesshme, pra që ja arritin qëllimin, por edhe për ato në përvende si Shtetet e Bashkuara ose Franca, për shembull, kemi rastin, mund ta lexoni rastin e Weather Underground, një organizatë komuniste në Shtetet e Bashkuara, ose Black Panthers, ose tani kemi Black Lives Matter, shambull, ose Antifa. Dhe kjo më qonë tek pika tjetër, tek thirjet që u bënë edhe në Shqipëri të vjetrit të rinjve, që ju duhet ngriheni, ju duhet bëni revolucion, ju duhet bëni këtë, ju duhet bëni atë. Kam përshtypjen se revolucioni më i madh është në fillim çimentimi i atyre tipareve të virtyçme të karakterit njerëzor, pra duhet të përmirësohen, të rinjtë njerë si individ, shpirtërisht paktën, të fiton një lloj urtësie, të cilën ta jep vetëm mosha, leximi dhe sigurisht videot e Republika Show. Por nuk mund të pretendosh se në qoftë se pa rregulluar veten, siç do thoshte Noli tek Izraelit dhe Filistin, mund të rregullosh botën dhe të imponosh të vërtetën, të mirën dhe të bukurën mbi botë. Prandaj për mendimin tim nuk është mesazhi më rinor i mundshëm ky që po jap, por është një mesazh që unë e konsideroj të rëndësishëm, ftoja e gjakrave të njerëzve dhe kalimi i kohës në kultivimin e vetes në fillim dhe pastaj nxjerr manifestimin e këtij ndryshimi, përmirësimi të vetes tek njerëzit e tjerë ose komuniteti e më radh. Pra, është ajo shpreha që duhet të bësh në fillim krevatin tënd, të rregullosh krevatin tënd, pastaj të përpiqesh të rregullosh botën. Pra, në këtë kontekst duhet të lexuar ose rilexuar edhe kjo vepër Izraelit dhe Filistin për të parë se si një i ri, arrogant, energjik e më radh si Samsoni, u nisë për të ndryshuar shoqërinë, pra për të imponuar filistinëve, dhe përfundoi duke u korruptuar moralisht. Pse? Sepse nuk kishte përgatitjen, arsimin, edukimin e duhur për të dalë i suksesshëm, për të ndryshuar dhe përmirësuar botën. Gjithsesi, rilexojeni këtë vepër, në qoftë se keni lexuar më parë me këtë perspektivë dhe këtë vështrim që ofruam sot,
Po ashtu, në qoftë se kinë lexuar, është një pikëhyrëse jashtëzakonisht e mirë për veprën e Nolit. Po ashtu, si gjithmonë, shumë faleminderit për mbështetjen dhe për like-et, share-et dhe shikimet që ju keni bërë videove. Është një support i jashtëzakonshëm, javë pas jave. Dhe duke ju falenderuar, si gjithmonë, shihemi javës tjetër.